Përshëndetje të gjithëve. Leonit paraqes vendimin e fundit të qeverisë për aktin normativ për marrjen e masave të veçanta administrative gjatë kozgjatjes së periudhës së infeksionit të shkaktuar nga COVID-19. Qëllimi i këtij akti normativ është forcimi i zbatimit të rregullave, vendimeve, urdhrave dhe udhëzimeve në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë me qëllim parandalimin dhe mbrojtjen nga infeksioni i shkaktuar nga COVID-19. Ndër masat e veçanta administrative, më lejoni të përmend subjektet që eksportojnë barna dhe pajisje mjekësore nga Republika e Shqipërisë pa autorizimin e përshtatshëm të Ministrit të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, për kryerjen e këtij aktiviteti dënohen me gjobë në masën 5 milion lekë dhe ju sekuestrohet e gjithsesia e barnave dhe pajisjeve mjekësore. Në rast përsëritjeje, masave të mësipërme ju shtohet edhe ndalimi i eksportit të barnave, pajisjeve mjekësore deri për një periudhë 6 mujore. Subjektet apo individet që organizojnë zhvillimin e aktiviteteve publike dhe jo publike, si aktivitete sportive, kulturore, konferenca, apo grumbullime masive në vendet mbyllura apo të hapura, koncerte, tubime, dëgjesa publike dënohen me gjobë në masën 5 milion lekë për organizatorët dhe ndalimin e aktivitetit. Hyrja e shoqëruesve apo familjarëve të pacientëve në ambientet e shërbimit të urgjencës mjekësore, institucionet e kujdesit shëndetësor, ambientet e shërbimeve spitalore, ku janë duke marrë trajtim spitalor pacientët, vetëm me përjashtim të rasteve kur kjo kërkesë vjen nga drejtoria spitalore, dënohen me gjobë në masën 500.000 lekë për shoqëruesin apo familjarin e pacientit, si dhe personin përgjegjës që ka për detyrë zbatimin e këtij rregulli. Dënohen me gjobë në masën 700.000 lekë. Shtetasi i cili hyn në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe nuk deklaron ardhjen e tij nga zonat e prekura nga infeksioni COVID-19, të deklaruara nga organet kompetente vendese të huaja pa ato ndërkombëtare. Shtetasi i cili hyn nga zonat e prekura në territorin e Republikës së Shqipërisë që nuk vet karantinohet për një periudhë 14 ditore në ambientet e banesës së tij si një mas parandaluese për mos përhapjen e infeksionit të COVID, dënohet me gjobë në masën 700.000 lekë. Po ashtu, me të njëjtin nivel gjobe, dënohen shtetasit të cilët vinë nga zonat e prekura dhe nuk zbatojnë urdhrin e dhënë nga organet kompetente për vetë karantinimin e detyrueshëm. Gjithashtu dhe shtetasit të cilët kanë rezultuar pozitiv dhe nuk zbatojnë urdhrin e dhënë nga organet kompetente për vetë karantinimin e detyrueshëm. Institucionet arsimore, qertet dhe kopshtet publike dhe jo publike, që nuk mbyllin aktivitetin e tyre për periudhën e përcaktuar nga autoritetet kompetente, dënohen me gjobë në masën 5 milion lekë për institucionet arsimore dhe në masën 1 milion lekë për qertet dhe kopshtet publike dhe jo publike. Në rast përsëritje, ju shtohet dhe mbyllja e veprimtarisë për një periudhë 6 mujore. Subjektet apo individet publik apo privat që zhvillojnë aktivitete në ambiente të mbyllura, tregtimit për fëmijë e të rinj, palestra, qendra sportive, pishina, qendrat e internetit, qendra kulturore, të cilat nuk zbatojnë urdhrin e organit kompetent për mbylljen e tyre, dënohen me gjobë në masën 1 milion lekë dhe në rast përsëritje ju shtohet edhe mbyllja e veprimtarisë për një periudhë 6 mujore. Subjektet apo individet të cilët nuk zbatojnë urdhrat e dhëna nga organet kompetente për mosmbylljen e bareve, lokaleve, restoranteve dhe klubeve, dënohen me gjobë në masën 1 milion lekë dhe në rast përsëritjeje ju shtohet edhe mbyllja e aktivitetit për një periudhë 6 mujore. Subjektet dhe individet publik apo privat, të cilët në kundërshtim me urdhrat e autoriteteve kompetente lejojnë zhvillimin e aktiviteteve sportive, sociale, kulturore, ekskursionet mësimore të organizuara nga institucionet arsimore publike dhe private brenda dhe jashtë vendit, dënohen me gjobë në masën 1 milion lekë dhe në rast përsëritjeje ju shtohet dhe mbyllja e aktivitetit për një periudhë 6 mujore. Organet e shërbimit postar duhet të garantojnë vazhdimsinë e shërbimit dhe të hartojnë një plan masash për të kufizuar kontaktet e punonjësve me publikun dhe për të shmangur grumbullimin në sportele apo në ambientet e tjera të brendshme. Mosbatimi i këtij detyrimi dënohet me gjobë në masën 1 milion lekë dhe në rast përsëritje ju shtohet dhe mbyllja e veprimtarisë për një periudhë 6 mujore. Drejtuesit e automjeteve, të cilët nuk zbatojnë ndalimin e qarkullimit të mjeteve të transportit publik dhe privat, përfshirë automjetet private në zonat dhe orare të përcaktuara nga organet kompetente, dënohen me heqje të lejes së drejtimit për një periudhë 3 vjeçare dhe me bllokim të mjetit. Nga ky rregull përjashtohen personat autorizuar nga organet kompetente.
rritja e çmimit të shitjes të të gjitha mallrave dhe produkteve ushqimore, barnave, pajisjeve mjekësore dhe shërbimeve në krahasim me çmimet e tyre në shitje të rregullt të tregtuar në muajt para ardhës nga data e hyrjes në fuqi të këtij akti normativ dhe për produktet sezonale sipas çmimit të tregtuar në të njëjtën periudhë kohore në vitin para ardhës nga data e hyrjes në fuqi të këtij akti normativ, kur nuk vjen si pasojë rritjes së çmimit nga importi i tyre, dënohet me gjob 5 milion lek për tregtuesit me shumicë dhe 100 mijë lek për tregtuesit me pakicë. Të gjitha transmetimet audio-vizive me më shumë se 2 persona në të njëjtën studio televizive dënohen me gjob në masën 1 milion lek dhe në rast përsëritje ju shtohet dhe vendosja e bllokimit të pjesëshëm ose të plot të transmetimit nga media audio-vizive, si dhe bllokimi apo ndalimi i funksionimit të pajisjeve pas marrjes së vendimit nga Ministria e Përgjegjëse për Shëndetësinë dhe zbatohet nga organi kompetent. Mos ofrimi i shërbimeve nga farmacitë, tregtuesit me shumicë të barnave dhe prodhuesit e barnave, duke zbatuar kriteret e përcaktuara të sigurisë nga organet kompetente, dënohet me gjob në masën 10 milion lek për tregtuesit me shumicë dhe 50 mijë lek për tregtuesit me pakicë. Në rast përsëritjeje, me bllokimin e të gjithë sasisë së mallit dhe mbylljen e veprimtarisë për një periudhë 3 vjeçare. Mos ofrimi i shërbimeve nga subjektet, individët që tregtojnë produkte ushqimore me shumicë apo pakicë, duke zbatuar kriteret e sigurisë përcaktuara nga organet kompetente, dënohet me gjob në masën 10 milion lek për tregtuesit me shumicë dhe në masën 50 mijë lek për tregtuesit me pakicë. Në rast përsëritje, me bllokimin e të gjithë sasisë së mallit dhe mbylljen e veprimtarisë për një periudhë 3 vjeçare. Në varësi të dinamikës së spitalizimit të prekurve nga infeksioni COVID-19, me urdhër të Ministrit Përgjegjës për Shëndetësinë, vendosen në dispozicion edhe strukturat private, spitalore, ambulatore, hoteliere, autoambulancat dhe personeli përkatës shëndetësor dhe mbështetës. Mosbatimi i këtij urdhri dënohet me gjob në masën 5 milion lek dhe në rast përsëritje vendoset bllokimi i aktivitetit duke e vendosur strukturën në dispozicion të shërbimit shëndetësor publik gjatë gjithë kohës së zgjatjes së infeksionit COVID-19. Këtu dua të sqaroj të gjithë qytetarët që ne në planin ton të masave për sa i përket skenarëve të ndryshëm në këtë plan, kemi përcaktuar që në rastet kur kapacitetet e strukturave tona spitalore nuk do të mundin dot që të ofrojnë kapacitetet e nevojshme në ofrim të shërbimit ndaj qytetarëve, atëherë vetëm atëherë do të aktivizohen strukturat jo publike, pra strukturat e spitaleve jo publike në territorin e vendit. Ndaj, dua gjithashtu të informoj se personeli përkatës në këto struktura shëndetësore, pra në strukturat shëndetësore publike, do të jetë gjithashtu i angazhuar si një personel i cili në rastet kur do të ketë nevojë, do të angazhohet në shërbim të gjithë shërbimit spitalor në vend dhe gjithashtu edhe në rastet të nevojës për hapjen e spitaleve jo publike, do të angazhohet në këto spitale në funksion të shërbimit ndaj të smurve me COVID. Vendimarrja për sa i përket dhe organet kompetente për dhënien e masave administrative, ngarkohet policia e shtetit dhe gjithashtu dhe strukturat e Ministrisë së Shëndetësisë për zbatimin e këtij akti. Kaq ishin masat të cilat planifikohen në aktin administrativ të sapo miratuar nga Këshilli i Ministrave, duke falenderuar dhe njëherë të gjithë qytetarë për gatishmërinë që kanë treguar në zbatimin e deritanishëm të këtyre masave, ju ftoj edhe njëherë që të vijojmë të zbatojmë me po kaq rigorozitet të gjitha masat e marra, sepse çdo masë e marrë sot vlen për ndalimin e përhapjes së koronavirusit dhe na ndihmon ne si struktura shëndetësie të përgjigjemi shumë mirë, shumë shpejt të gjithë atyre të cilët kanë rezultuar pozitiv ndaj koronavirusit dhe sot marrin kujdes shëndetësor në spitalet tona. Ju faleminderit.